Falënderimi të akon Allahut, kryusit të gjësisë, salatet dhe selamet e ti a qofshin mbi të dërguarin e ti Muhammedin a.s., familje ti të pastër dhe shok të ti besnik. Deshta të daj dy fjalë me ju rrëth 10 ditve të mujtë të Dhulhijxhës, mujtë cili konsiderohet një nër mujtë që Zoti i jep se vapet e tia besimtarve kude që janë, ndihmen e ti, pranin e ti, e tjera. Pra, bëhet fjalë për këta 10 ditë të cilat janë 10 ditë më të mira të vitit. Dhe këto ditë gjithashtu përmbajnë një ditë e cila quhet dita e Arafatit dhe është dita e 9-të këtij muaji. Dhe kjo ditë konsiderohet dita më e mirë e gjithë vitit gjithashtu. Pra, 10 ditët më të mira, të cilat përmbajnë ditën më të mirë, dita e Arafatit, dita e 9-të e muajit të Dhulhijxhës. Në përgjithësi, gjatë tyre 10 ditëve, besimtarët musliman shkojnë në vendet e shenjta në Mekë dhe në Medinë për të kryer ritualet e haxhit. Dhe për këto rituale ose për kryerjen e haxhit, i dërguari Allahut Hazreti Muhamedi alayhis salam na tregon se prej umrës në umrën tjetër, pra do të thonë prej kryerjes së umrës së parë deri në kryerjen e umrës së dytë, Zoti i fal gabimet e besimtarit. Dhe ai person i cili kryen haxhin nuk ka shpërblim tjetër përveç e xhenetit. Në lidhje me këto 10 ditë e shenjta dhe ditë të Dhulhijxhës, jemi gjithashtu të rekomanduar që të agjerojmë sa më shumë që të kemi mundësi. Në një thanje profetike, i dërguari Allahu tregon se një person ose një besimtar i cili agjeron një ditë për hatër të Zotit, fytyrën e tij ja largon 70 vite nga xhehenemi. Pra, këtu qartësohet se agjerimi i çdo ditë gjatë vitit përmban një sevap, një shpërblim të madh nga Zoti, por gjithashtu dhe nga një mbrojtje të madhe nga Zoti. Arritja e këtij agjerimi gjatë tyre 10 ditëve dhe sidomos ditën e Arafatit ka shpërblim dhe një mbrojtje nga Zoti shumë të madhe. Gjithashtu gjatë tyre 10 ditëve të Dhulhijxhës, besimtarët musliman janë të rekomanduar që ta kujtojnë Zotin sa më shumë, duke thënë la ilaha illallah, duke ra salavat mbi pejgamberin Allahumma salli ala sayidina Muhammad, gjithashtu duke kërku falje gabimesh, duke thënë astaghfirullah, duke lartësuar Zotin, duke thënë Allahu Akbar, duke falendëruar atë përmirësitë që i ka dhënë njeriu, duke përdorur thanjen alhamdulillah. Pra gjitha këta janë përmendje ndaj Zotit, të cilat e afrojnë njeriu më afër botës spirituale dhe largojnë atë nga bota materiale, e cila rezulton në një lidhje më të fortë të njerëzit me krijuesin e tij Allahun xhalla xhelaluhu. Në lidhje me dhikrin, pejgamberi Muhamedi alayhis salam përmend Allahu i lartmadhruar ka thënë: "Un jam me robin tim përderisa vazhdon duke më përmendur dhe duke lëvizur buzët e tij." Pra lëvizja e buzëve të tij simbolizon përmendjen e Zotit. Nëse Zoti është me ty, atëherë kush mundet me kenë kundër teje? Dhe nëse Zoti nuk është me ty, kush mundet me kenë me ty? Kush mundet me të ndihmu nëse Zoti nuk është me ty? Gjithashtu i dërguari i Allahut tregon se banorët e xhenetit nuk do të u vi keq për asgjë tjetër përveçse një orë që i kanë kaluar pa përmendur Allahun. Dita 10 përfshin dhe ditën e Kurban Bajramit, në të cilën besimtarët mlidhen, t'i lutën dhe t'i falen së bashku krijuesit të tyre. Në këtë ditë Zoti përmes shembullit të Hazreti Ibrahimit alayhis salam dhe djalit të tij Ismailit ka treguar se jeta e njeriu është e shenjtë dhe duhet të konsiderohet e tillë nga çdo kush. Në të njëjtën kohë Kurban Bajrami vlen si një përmendje, si një rikujtim njerëzve që jetën të cilën Zoti ja ka falë njeriu ta konsiderojnë si të shenjtë. Nga veprat më të pëlqyeshme gjatë Kurban Bajramit është gjithashtu dhe premja e kurbanit. Kjo vepër jo vetëm që sjell mirësinë familje, bereqetin familje, por gjithashtu bën që edhe besimtari të ushqej të varfrit përmes mishit të kurbanit. Nima ndaj të varfërve sjell nimën e Zotit ndaj teje. I dërguari i Allahut përmend se Zoti është në ndihmën e njerëzit përderisa ai është në ndihmën e vëllait të tij. I lutem Zotit që t'ua pranoj veprat tuaja, t'ua pranoj haxhin, haxhive të cilët gjenden në vendet e shenjta
dhe të na mbuloj me mëshirën e ti, faljen e ti dhe mirësitë e tija, se cilit prej nesh.